أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده وحبيبه ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. ولم دريم تدعو دريم تورا إلى قيمة الله تلشانه سندوس تفسد تكسايت السيئة أتفع لمدروي ولدت بيتين دين لفالك القيم كون زن الله تلشانه تدريد سخوش تنفوش تبنيري لكي برود لهم بيا قسم الله تشير نتيا يري فتسكرو برهم بيا سخوش تلزن رشمهم دكارم سمعمير صلى الله عليه وسلم أشرب ليل الكواريتي واجه بشير الله تلشان شو بيتا بفامين تي بشوك تي لبي تجي تلاش باسوا لباسوا الروب نتي دي نتي تن اجبين تيما قرسين ان تتكاس انش قريب ان كنت ميرا اطهاية الله عز وجل مبغاتي تتين سي عوري يرزيمت لأقوم طاية ميرا شرمتا شنوكوي مهنو مروه درسا آدان يرز شقاروين انتو يم يرز تفاق النومر ساچه مونش مي نمرون بيشتا درسا لالي ليلي اشن دروشة متوفي شوكت بيغا ميت علی سلام يم شامل بيجا چه دو تبارم اذا كي يمي مي مارا دا يمي تبليقوهم چه مي پاسو ترادیت لتونه پر چه مدقا فامت بيغا ميت علی سلام پاسن سنیت انتم ده سنیت نبولفا راشدیم ده pasën e traditën time, edhe pasën e traditën e sahabëve të mi, si soj ka thonë pejgamberi alayhis salam. Me të vërtetë ishin njerëz burra, që të garonin punë të mira të hajrit, e jo në punë të liga e kësia, në punë të haramit ku Allah i ka ndaluar. E dimi fort mirë, Ebu Bekri me Omerin radhiyallahu anhu, dy njerëz të cilët garonin në mes veti, se cili pia ka lënë, se cili pia dhe i ka lënë, në punë të mira të hajrit. Janë për lufta për nga mirë i Muhammed a.s. Kërkoj që ta furnizoj në shtrim. Atëherë kush kishte mundësi qënë të pasënin e tina, kush kishte mundësi qënë të diçka prej asaj që kishte dhënë Allahu. Dërsa kësaj radhe po merim dhe dretën e tina ta, vëllahi kësaj radhe dhe t'ja te i kalej e bubekrit, se dhe të qëj pasënin ma shumë se sahaj. Dërsa kush kuën të për nga mirë a.s. Gjysën e pasënis tine e Ahmeri në mbretin e pejgamberit Muhammed a.s. Dërsa kur erdhi e bubekrit e pejgamberit a.s. i tha, ja Rasulallah, këtë pasënin ta këmdojnë në mënyrë që me furnizurë ushtrinë. Atër për i thëtë pejgamberit a.s. e bubekrit, të qka i lehë familjës tona ja Ababekr, i thëtë e Ababekrit, thëtë ja lashë Allahun edhe pejgamberit familjës tine. Me të vërtet ka ngarun punë të mira, se cili përja ke i kalën, dërsa rasëm, garojnë punë të ligë dhe të sija, në punë të haramit që Allah i ka ndaljue. Njënë për i ditë për nga mërë, që nga për që në gjemi me shukë të tina, pas namazit për flejnë në fyrë prej sahabë të ti, edhe për i thotë, kush prej është sëtë ka vendos ma gjëruë, dërsa për që ndorën, o meri, për ndërhën edhe për i thotë ja Rasul Allah, veç sa u shumë për i gjumit, veç sa u shumë për i gjumit muër më abdes drejtën gjemi, dërsa nuk e kemi dhe ndosë ma gjëruë. Ate pra për nga meri për herën e dy për pyte dhe për tëtë, qëli prej është sëtë ka dhonë sëtë aka, pra për meri. Ate për i thotë o meri të sëllë, për thotë o meri ja Rasul Allah dhe sa u shumë për i gjumit, drejtën Dërsa për herën e pare që i e bubekri dhërë dhe tha, ja Rasul Allah, më kam dhe ndrosë ma gjëruësët. Edhe për herën e dytë, e që i e bubekri dhërë dhe tha, ja Rasul Allah, sëtë këmë dhëmë sadaqë. Për herën e tretë, pra për bytë për nga mërë e selam edhe për tëtë, kush për e është sëtë e ka vizituën dhe njëtë smutë. Atëherë për që më prap dhërë në mërë dhe të ja Rasul Allah, vetë që amurë më abdes, vetë që auqurë për i gjumit, edhe erdhëm në gjemi, s'patë në mësi më shkuë t'i për me vizitu t'i kamen. Atëherë për të bubekri unë ja Rasul Allah, dhe më dëgjohë asë Abdurrahman ibn Aufi, ishte i sëmur, atëherë duke atë dhe të namaz sabahët, dhe ndërësa që shkojt ka vizitoj, dhe të televizitoj, dhe të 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 të
si soj kanë qenë sahabët e pejgamberit që kanë ngarkuar në punë të mira dhe të hajrit, ndërsa ku jemi ne në raport me ata. Po ne ishte krah i gjatë i pejgamberit alayhis salam, që vlerë aty nuk ulet, ishte njeriu i prekur sipër fazën e tokës më mirë tek Allahu, mas pejgamberit alayhis salam pas së vdekje. Ishte krah i gjatë i pejgamberit alayhis salam, trimnia e tij, sakrifica e tij, jihadi i tij, në rrugën e Allahut dhe lëshanu, ishte i pashëmtuar. Pejgamberi alayhis salam, në natën e Mirajit, thotë: "Dakhaltu al-jannah, فرأيت قصرا ودارا فقلت لمن هذا فقيل لرجل من قريش فبين أمير الإسلام فديت أن ناطن ميراج فتهون عن جنب فتفاش لفالات تدمير البوكر شنو كيشا فالات مدمير سساعة ناط فتلا يبيوتا يبيوتا نيوان بريم لدد ليفاش فرقنش في فالات شيش ندرتو كاسمير Thot pretendova që më hyrë ta, edhe me ndova se mua Allah më ka pregatit, atë e përdo të njënë prej melekve, nuk është për ty janë në sukra vahë, do është prej një njeriu, prej korejshve, atë e pyta i thash me lekur, për kënë Allah ka pregatit këtë palat ka shpirën gjelet. Që kisha pas dëshirë më hyrë ta, edhe më konë ibi, atë e me lekur për janë thënë, ky palat është ndërduhe për Omerin, për Omerin, Për Omerin shokën e pejgamberit tonë Muhammed a.s. Atër pejton pejgamberi a.s. Asi që kryu për Mirajit, thot, jamë, hyka thot në gjenet, e pashti palat mirë, me ndova që është palati për muhe, atër në ndajrun edhe në thamë nuk është për ty, po është për një njeri prej korejsh dhe është për Omerin. Atër Omeri pasi që ndëgjej këtë fjallë që dojë më qajë, Ta pejgamberi a.s. Vallaj, po kisha zilin dhe ideja, ja Omer, dhe të hysha në ta, edhe nuk dhe të japë që aty, atë e përqanë me edhe për i të një rësullë Allah, unë nuk kam zilin dhe ideje, që së dojë kanë qenë shokët e pejgamberit a.s. Kanë gëtu në punë të mira, po dhe një të ngojë ka friku Allah, po dhe një të ngojë ka qeli për mësu me gjenet të veri, dhe sa ju ka friku Allah ma shumë se gjithë kështë tjetër. Pejgamberi a.s. një ditë, ishte me sa bitë e ti, edhe po ju të regam për ditën e gjykimit, shokët e tina, edhe po ju thotë, Allah ka me nda një grupë për gjenet një për gjenem, 999 ka me hynë gjenem, një pej një mive ka me hynë gjenet, ndërsa para të hynë dhe për nga mërë a.s. 70.000 veta dhe të hynë në gjenet palon logari, njoni për i sahabëve, e që i dorën me njëherë me nëzis priti me ndëgju fjallën për nga mërë, e i thaja Rasullë Allah, lute Allah në që t'jem prej tyne, atër i tha për nga mërë a.s. Ti do t'jesh prej atyne 70.000 që do t'hynë në gjenet palon logari, Allah nuk do t'ja bon logari dhe fratë tyne, po do t'ju do t'fot në gjenet, atër njoni me njëherë për për mastina për i do t'ja Rasullë Allah, Lëta Allah që t'jem edhe oni prej gjenet mive, prej atyre 70.000 që do t'yre në gjenet palon logari, atër për i do t'pengamera dhe selam t'a kalëj u pasha, a i shoku pengamerit t'a kalëj, me në zispriti më thonë pengamerit, dërsa sët, na në shka garojme, qdo këm që e shetë që të bohet, që dërdon, që pisedon, nuk e shetë që dërdohet edhe ka dhejtë shkotimit e Allah, ndërsa deti tina, bisede e tina, lafi tina, nuk po kemi kriz ekonomike, nuk po kemi palate, nuk po kemi mjetët kultimit luksoze, nuk po kemi pasonit, nuk po kemi miliona, ndërsa shokët e pejgamberit a.s. Prokupimi ty në kresor, ka qenë shkotimit e ka lalgjë në shanë në botën tjetër. Po vjen një ndetë e Buhareira, me Selman Farisiur, edhe me Bilalën radiallahu anhu hute, për nga mërë a.s. edhe për i dojnë për nga mërët, ja Rasullë Allah ma rumë puni, nuk po kemi qka më hongër, nuk po kemi qka më bi, edhe për adhërojnë Allahën, ndërsa Allah nuk më naja pleve. Jo, kja fjale imja, nuk ishte fjale tyne, po i thamë për nga mërët a.s. ja Rasullë Allah. Ata të pashnit, po pojnë gjeshën që shpove brojmi na, për i krynë obligimin dhe në talë, gjeshën që shpe i krynë na, ndërsa pasërin që ja u ka thonë Allah të lëshanu, për shpenzojnë rukë të Allah, ndërsa në na nuk po kemi pasërin, me shvizun rukë të Allah të lëshanu, atëher në ka të zënë një shka njëre, që ta krynë i obligim pas, që ja u te i kalen atyne në seba. Si soj ka qenë prokupimi tyne, garimin vepra në punë të mira, jo në luksoze, jo në shpredime, jo në qoshtje dhe gjenerimit e në shkatërimit, sepse e kanë ditë që kjo dynja është e shkurë, e kanë ditë që kjo dynja është e përkëshme, e kanë ditë që kanë më dojë më dhëndo garimë a Allah,
درسا پرهو بیمی تیونه کرسور کا چین آهده ده پرهو بیمی تیونه کرسور کا چین زده ده نسی آرکان گرون کنی را تایده کوئیه می وانه ده نسی آرکان کن کوئی زده ده کوئیه می نا اونه ده ریزی کنه اوه کن کوئی زده ده درسا تایه کن زیده بونچی چنن زده درسا نایه که زیده بونچی را چنن زده اللہ کامیو ده دیر زده ده ایه برای اتیونه چه کمی زیر دیرن جنیت دیرن نماز چه توی الله بر نسای جنیت ایه برای اتیونه چه بر نس دارس چه الله را کلام بسیاری داری توی جنیت اه کمی زیر ایه برای اتیونه چه ساکری بگوی بر الله دل جانو بنوی بر الله دل جانو اگری نتکان الله دل جانو ایه برای اتیونه چه کر بگوی جنیت ایه برای اتیونه چه کر بگوی جنیت تو دیار سپکو برند ریتور A kemi në dëgjuë që në gjëret, a kemi në dëgjuë, a kemi në dëgjuë për i të kujë që në gjëret ka dyrë që shkruën dera e zinas, a kemi në dëgjuë që në gjëret shkruën dera e kohonit dhe legjozit, a kemi në dëgjuë që në gjëret ka dhe që shkruën dera e të bërë dhe e të shëtonë dhe për gëjirën, jo Allah e këto dyrë edhe këto punë jenë në gjëhem, jo në gjëret. Ate prokupimi jo një kërësor dhe tjetë gara, këmë punë të mirë atajri, jo në punë qësia, që Allah të Gjeleshani ka ndaluë, sepse me tojë meritojë vetëm denime, edhe shkatërimin e tina në këtë dënjohë dhe në botën tjetër, para se më darë para Allah. Për ataj lutëm Allah të Gjeleshani që në fërcërën ditën e tina, dhe të në bëndë fatim që prokupohë vetëm me ahiretin, që prokupohë vetëm me gjeretin, që prokupohë vetëm me shkëtimin tonë, se dynjaja shkën edhe vjen, deshjes deshjet i ka më darë, se Allah të ka fatuhe, dërsa gjereti në pyjetë në ta, pas nuk shpëtohet, po fitohet me punën tale. E dhe njësa bitë e Pejgamberi Alisiram, 17 vjetë i kishte, Pejgamberi Alisiram, kërko prej neje se sëtë këmë të tomë, gjithë ato që e kërkën, edhe Allah ka më të buka po ato që e kërkën ti. Po menuhet pak, edhe pejtojt Pejgamberi Alisiram, Ja Rasulullah e duhe shëqërimin të në gjëret, duhe më kam me ty një dërejt që në shkallë gjëretit, për në e për nga mërë dhe pja kërë dhe pejtë, të tapina në shëtëm shëqërimin tim me mu në gjëret, atër shkuë sejtë, bësejtë, pejshtë atë më të vjetë, dhejtë, dhejtë, së të shëmi për nga mërë, të të kemi pakët ka i për në sistemi a pasemin, të të kemi pakët që me kryu sejtë prej ati momentit, Nuk e kemi pasë në tjetër, përre që duke o falë, përre që duke që i pyëtë në sejtë, atëherë ku jemi na. Qëfar prune kemi zelë që Allah më nashmëtuë, qëfar prune kemi zelë që Allah më konë i knasën me neve, qëfar prune të mire kemi zelë që më konë shëqërime për nga mejën tërën, më konë shëqërime sahabitën për nga mejën tërën,